nëse i pi shkurt, atëherë kanë duhet pa përvoja e jonë në menager. Spjegon atë qysh? Sepse unë mendoj që na është dashtë mos me ungut me orë deri te shkputja e marrëveshjes me trenerin Minçev për faktin që një vit para asojna ai bashkë me ekipin komplet nuk kam pas finalit se kanë luajtur kërkurse se ka prit. Edhe ndoshta që ai presionin na të mbrëmshëm vetë që e kemi pas, na ka pru deri te çaj unë, nëse e shoh një pikë të gabimit, atëherë unë mendoj që kjo është një prej pikave të gabimit, mandena kam pasu gabimet të cilat kanë ardhur deri në fund. Për në fund, nëse më lejohet me dalë tash te pjesa e fundit e situatës, në fund ka ardhur deri te pozicionit të cilin e kemi bërë edhe na vetë para dy viteve si kryesi e klubit me një lojtar të cilin e kemi pas, për të cilve i kemi spjegu se cilit. Për deri sa unë jam kryetari klubit. Unë mendoj që asune, si vullnet se faja, nuk jam për mi klubin. Më thonë, nuk ekziston person që është për mi klubin. Klubi është top, mandena nër klubin vinë torcida, vinë kryesia, vinë krejqë, do sene me rrëdhë, sepse pa klub, as një unë i prej nebe nuk ka as post, po as torcida nuk ka për kanë me shku me anu, as qytetort nuk kanë për çka me shku në sol, po as lojtort nuk kanë për çka me lujt. Do të thonë klubi është sani i cili e them ashtu i qet në pah krejt këto sene të tjera. Edhe normalisht po them na kemi bë gabime, bëjmë kena me bë halo. Mirë, gabime, konkretisht rrugës, por, konkretisht po flasim. Kjo ka qenë ndoshta një ngutie jona. Po thon ti mendon se është dashur me Maçin Çevë. Sot mendoj se po. Po na edhe na edhe na shko me sa e di unë ti ke qenë kundër largimit. Tash adin qysh, na mundemi me pas, kur t'ulemi me diskutu, si kryesia, si na me lojtart. Unë kam një raport shumë interesant edhe me lojtar. Në momentet të caktume, edhe me lojtar këshilona unë. Sepse këta e kanë përvojën, këta e kanë eksperiencën, këta e dinë për shkan kanë kalu, se cili prej tyne e ka ka një eksperiencë të vetën, qoftë me trener, qoftë me kryesi, qoftë me ekonomin, qoftë me ndims trenerin, kështu që unë më ledhe dhe shohë dhe bëj informacione, marim informacione prej se cilit. Unë personalisht akum qenë kunder sët është irrelevante. Klubi ka qenë që ajo që e ka pru vendimin, e thash, asu në sjëm që ajo që jëm për mi klubin, dhe më dhonë nëse ka orë një vendim qofti mirë, qofti keq, na e kemi pru atë vendim bashkarisht edhe kemi vendosë. Edhe kemi qëndru mrapa që asuaj.